Mbyllet Mercato e verës, ku si çdo vit kemi patur shumë lëvizje, surpriza, lëvizje madje pritet deri në momentet e fundit. Megjithatë, për të bërë një përmbledhje të gjithë kësaj Mercatoje dhe emrat që do të veçojmë, do të ndajmë një bisedë me gazetaren e sportit aty CNN, Dea Kozma. Dea, për ta nisur më njëherë me transferimet kryesore dhe ato më të bujshme, cilat ishin? Mercatoja e verës në fakt kryefjalë mbeten lëvizjet surprizë, shumat më rëmendëse edhe këtë sezon. Po, kështu kemi pasur, në fakt, surpriza deri në minutat e fundit. Megjithatë, tashmë kemi një tabelë zyrtare me transferimet më të shtrenjta. Pa. Në radhë par është Declan Rice, futbolisti i cili nga West Ham u transferua tek Arsenali me afro 117 milion euro. Në fakt, Declan Rice është një mesfushor, në rolin e mesfushorit. Edicion e kaluar, ai fitoi edhe trofeun e Conference League me West Hamin, ku mundi në prag Fiorentinën dhe pritet që tjetë një futbolist premtues për top 100. Ndërkohë në vendin e dytë, mban sërisht një mesfushor si Caicedo. Ai u transferua pikërisht nga Brightoni tek Chelsea. Chelsea ne njohim gjithashtu edhe për transferimet marrëmendëse. Kujtojmë se në 15 muajt e fundit, Blut e Londrës kanë shpenzuar më shumë se 1 miliard euro. Edhe për Caicedo, në shuma që u shpenzua ishte 116 milion euro. Në vendin e tret është Jude Bellingham, talenti i cili u transferua tek Real Madrid, por i ka shfrytzuar në mënyrën më të mirë milionat që madrilenët kanë shpenzuar për atë. Plot 103 milion euro në tre ndeshje që ai ka luajtur me Spanjoll, klasim këtu për ndeshjet zyrtare, ai ka realizuar 4 gola, statistika këto që na kujton edhe Cristiano Ronaldo kur erdhi në vitin 2009 tek Real Madrid, ku në 4 ndeshje në 3 gola realizoi edhe 3 gola realizoi 4 zhvilloi 4 ndeshje. Ndërkohë Harry Kane është zëvendësuesi ideal, mund të themi, të Robert Lewandowski, pasi edhe starti i tij tek Bayern Munich ka qenë i zjart me 3 gola në total, flasim edhe për ndeshjen e fundit ndaj Augsburgut, kur kapiteni i kombëtarës angleze ishte autori i 2 golave. Bavarezët shpenzuan për të 100 milion euro, në fakt ishte një telenovela e gjatë, pasi kishte shumë pikpyetje nëse anglezët do të vinte apo jo dhe për gjetur një zëvendësues ideal të Robert Lewandowski, megjithatë duket se bavarezët e kanë gjetur pikërisht gati në fund të Mercatos. Në vendin e 5 është Guardiol, i cili më shkon tek Manchester City për shumën e 90 milion eurove. Në fakt, një transferim që do të mbahet më gjatë, pasi bëhet kështu mbrojtësi më i shtrenjtë në historinë e Premier Ligës. Më përpara ishte Maguire i United, megjithatë me 90 milion euro që qytetarët shpenzuan për Guardiol, ai duket se ja ka kaluar dhe Maguire. Ndërkohë në vendin e 6 është Neymar. Edhe historia Neymarit këtë mercato vere ishte shumë e gjatë, themi, pasi tashmë zyrtarisht është pjesë e skuadrës Al Hilal. Arabët kanë transferuar 90 milion euro në arkat e klubit të Paris Saint-Germain. Në fakt, Al Hilal tentoi fillimisht Messin, më pas Mbappé, dhe opcioni i tretë ishte Neymar. Por shumë yje të futbollit europian ka kaluar në lindjen e mesme. Po, Neymari më i shtrenjtë, besoj. Neymari është futbolisti më i shtrenjtë, megjithatë unë shpresoj realisht që të paktën këto shuma marrëmendëse që ata kanë qoftë në Europë apo qoftë edhe në Arabinë Saudite, të shpërblehen në fushën e blerë. Neymari më i shtrenjtë, megjithatë skuadra Al Hilal, siç e tham, ka bërë disa zyrtarizime dhe disa futbolistë me emër, të themi kështu, në Europë, siç është Malcolm i Zenitit, apo Milinkovic Savic, dhe shumë emra të tjerë, Koulibaly, portieri Bono, por Mane. Përveç, Mane, por përveç këtyre emrave të mëdhenj tek skuadra Al Hilal, sigurisht vëmendja është tek Al Nassr, ku luan edhe futbolisti ylli, idhulli i shumë tifozve Cristiano Ronaldo. Al Nassr këtë sezon bëri për vete dhe Otavion nga Porto, por jo vetëm, bëri dhe Sadio Mane nga Bayern Munich, Fofana, apo yllin e Interit, finalistin e Champions League, Marcelo Brozovic. Megjithatë, përveç transferimeve, ka patur të zhvendosur në Ligën Arabe edhe si futbollist të lirë, apo jo? Tre lojtarë me emër
në fakt ku veçohet Karim Benzema, fituesi i topit të artë, u transferua tek skuadre e Al Ittihadit në Arabin Saudite, por jo vetëm ai, edhe N'Golo Kante pritet që të jetë një vlerë shtuar në lindjen e mesme dhe përveç ti dhe Roberto Firmino. Bashk kemi vendosur... Tani, shifrat 15, 25, 18 janë për sezon. Vlera aktuale në treg e tre lojtarve. Sigurisht mosha të gjitha mund tjetë një komponent që në fund të dali një vlerë totale e tyre në treg, me gjithë ata kanë zgjedhur që karjerën e tyre ta vendosin pikërisht në lindjen e mesme. Dakor, dhe të gjitha ata që janë zhvendosur në lindjen e mesme, qoftë në transferime, të bler pra apo edhe si futbollist të lirë, besoj se nëse të gjithë bashkë do të bënin një formacion prej 11 lojtarësh, do të mund sfidonin ndoshta edhe skuadrat më të mira në Europë, apo jo? E vërtet, në fakt, pasi emrat që kemi vendosur në 11 qen titulare më të mirë në lindjen e mesme, janë emrat frikshëm, emrat që kanë fituar topin e artë, emrat që kanë fituar Champions League, që në sulm fakt shohim Cristiano Ronaldo, Benzema, Neymar, Milinkovic-Savic, Malcolm, Brozovic, Kessi, i cili u transferua nga Barcelona në Arabin Saudite, po përveç ti dhe Laporte, i cili ishte një nga protagonistët kryesor të Manchester City vitin e kaluar, mendoj që mund ta sfidonin, pse jo, edhe një skuadër nga më të mirat europiane. Do dëshiroja shumë fakt që të zhvilloheshin dhe miqësore në pushimet që skuadrat kanë qoftë në lindjen e mesme, qoftë në Europë, por mbetet për të parë deri më tani nuk ka asgjë zyrtare. Megjithatë i sfidojnë edhe në sasinë e parave të shpenzuara flas. Pra Liga Arabe që konkuron edhe me ligat më të rëndësishme në Europë. Cilat janë më të shtrejta? Cilat për e tyre është më shtrejta? Kush kryeson? Liga Arabe i shtuar dhe po konkuron seriosisht me 5 ligat kryesore në Europë. Sigurisht, vëndin e parë mbahet Premier Liga, Premier Liga Angleze, prej vitesh, ne e përmëndëm dhe pak më parë që vetëm në 15 muajt e fundit, vetëm skuadra e Chelsea ka shpenzuar 1 miliard euro. Në fakt, edhe tek lista e lojtarve për këtë merkato, tre lojtarët e parë ishin pikërisht nga Premier Liga, Declan Rice apo Caicedo. Megjithatë, nëse do të shohim dhe do të bëjmë krasti me vitin 2019, Premier Liga ka një rritje me afro 1 miliard euro. Nuk janë pak, fyshim, po, nuk janë pak dhe Declan Rice, i cili ishte drejtari më i shtrenjt, është pikërisht nga Premier Liga. La Liga në fakt spanjolle ka një ulje, nëse do ta shohim nga 1.3. Jo pak, por 1 miliard euro më pak. 1 miliard euro. Dhe në fakt transferimet më të shumta nga La Liga spanjolle, nga elita e futbollit spanjoll, i ka pikërisht Real Madridi me transferimin e Jude Bellingham. Edhe Serie A ka një rënje, duhet themi, nga 1.23 miliard në 794 milion. Në vendin e parë e zë Milan sa i përket transferimeve të lojtarëve, më pas vjen Napoli dhe Juventusi. Ndërkohë edhe Bundesliga dhe Ligë 1-shi në Francë kanë në rënje, ndërsa shohim që listës të gjatë i shtuar dhe Liga Arabe me 70 milion që ka pasur në 2019-ën dhe sot që flasim mbi 10 fish. Mbi 10 fish. Mbi 10 fish dhe jo pak sepse duhet për të afruar në fakt Benzema apo edhe Neymar apo edhe Ronaldo që ne i përmendëm pak më parë. Ndërkohë klubet që kanë shpenzuar më shumë ato që kanë derdhur lek në këtë merkato që ndoshta mund të luajnë diçka edhe në këto minutat fundit të merkatos? Siç e tham, në fakt, Denisa, kemi një dominim të skuadrave angleze, Chelsea që është i pari, Al Hilali që me transferimin e Neymar shkon në kuotën e 353 milion eurove të shpenzuara. Ndërkohë, më pas vjen Arsenali, ku kishim edhe Declan Rice me sfushorin, më pas Paris Saint-Germain, i cili transferoi të themi lojtar, por kryefjala e tij mbetet Kylian Mbappé, telenovela i gjatë, siç e dim, nëse do të qëndronte apo jo, në fund francezi do të qëndroi tek kampionët e Parisit. Manchester United, Al Ahly, City, Al Nassr dhe Bayern me 155 milion euro shpenzime. Mund të presim ndonjë surprizë të minutave të fundit apo jo? Tashmë gjithçka është e kopësitur, le të themi dhe
Këtë do të shohim në fushë në sezonin e ri. Surprizat nuk kanë munguar në fakt në minutat e fundit, edhe drejtuesit e klubet dhe drejtorit sportiv po punojnë fakt për përforcimet e fundit, por në mendimin tim nuk do të ketë më surprize, pasi në rast të një largimi të mundshëm të një lojtari kryesor, themi apo me emër, sigurisht do zëvendësuesin e tij dhe koha është shumë e pakët, nuk ja lejon. Kontratat janë firmosur, ofertat janë bërë, kështu që megjithatë unë shpresoj që të paktën këto shumë amaramëndse që këto lojtar po shiten dhe po blen, të paktën të shpërblehen në fushën e verë, të bëjnë spektakël, emocione dhe të gëzojnë tifozët në fund fundit. Dakor, dhe faleminderit.